çfarë do të thotë për ju pra fakti që opozita e vendit, ajo që është reale, po shkon pa numëruar në gjysmën e qendrave të votimit. Dhe nëse bini dakord me atë që thot Andi Bushati, që po bëhet për të mbajtur gjallë opozitën false, fake. Që ai quan Kjo është hipotezë, se pjesën Ali Be. Po, që të mos bëjmë, që të mos përsërisim argumentet. Është problematike pra këtë fakt, faktin që KQZ-ja ka marrë këtë vendim. Jo, nuk është problematike, sepse unë normalisht të them drejtë kam pritur që të ishte edhe më keq se kaq. Do të thonë, unë them që opozita duhet të jetë ngushëlluar dhe më kaq sa po ndodh, sepse fatikisht në kushtet dhe në terrenin që jemi, unë nuk e di se pse është është ndalur deri këtu. Sistemi kundër tyre, po, mund të penalizonte edhe më shumë, mund të nxirrte, mund të bënte edhe që të mos voton, dhe të mos kishin fare mundësi të mos kishin drejtë të hynin në zgjedhje. Të hynin në zgjedhje. Po, në fakt unë e prisja këtë gjë. Çudi e madhe që nuk u bë. Prisja për shkakun që për Berishën, nga fakti i non gratas, të bëni një ligj në parlament siç u thatë sa kohë që të mos lejohet kandidoj. Prisja që Ilir Metës pas opozitës së fortë që ka bërë edhe qëndrimi që ka mbajtur si president të ndëshkojë se thua është dënoj politikisht dhe ai të gjende një gjë qoftë në dosjen që i hapën në dosjen e spionit sigurimit që u zhduka ajo dosje me sa duket që janë gjëra që përdoren thjesht për fushat pastaj harrohen pastaj dalin ca të tjera pastaj doli kjo e Monikës në para të ruse u harrua dhe kjo do dalin gjithë pra se thua është ato sa harroju mos i marak jo jo unë them u harrua në kuptimin u harrua mediatikisht se unë di që ti se harron dhe shumë mirë bën pra dua të them që çudi e madhe se si duke i pasur të gjitha në dorë pushteti i la gjithsesi të kandidojnë. Dhe këtu nuk po bëjnë ironi, nuk po bëjnë cinizëm. Pushteti në këtë rast. Mendoj që Rama i ka mbetur akoma Ramës një lloj zemërgjërsie. E vogël po e ka. Të thash pra, domethënë po ta marrësh me logjikë të ftohtë, mund të gjendeshin kleshka juridike e tjera dhe jo me gojën e Ramës tashmë, tani nuk flet me Rama, po ta vini re. Tani është sistemi që funksionon. Pra, ja ka arritë sa dita, ai nuk del për shumë të thotë unë nuk e dua Metën, nuk e dua Berishën zgjedhje. Jo. Tani është sistemi që është krijuar. Që funksionon. Më vjen çudi si i kanë lënë deri kaq, edhe kaq. Do them deri në prisja isha më skeptik akoma po. Zoti Sheu, prisni dhe ju të bënte më shumë apo? Po. O do këtu nuk e thash duke nuk e thash fare me shaka, më fal. Jo, e kuptoj se ke me shaka. Realisht un personalisht sa herë që me veten time mendoj kështu thosh ja. Ora një sekondë valla, çfarë ndalon? Po bëri këtë, se ndaloi njëri, bëri një tjetër, se ndaloi njëri. Pse mos e bëjte këtë? Kush të ndaloi? Ja do bëhet tre ditë zhurmë, do dalë opozita do protestoj, po kaq. Nuk kurse do përmbysë ndonjë gjë. Çudi e madhe pra. Gjithsesi do ta mbajë një alibi demokratike. Do që të ketë një alibi demokratike, sa do të sunguar,